Kryeministri Rama përsëriti apelin për ndërtuesit e pallateve, apartamentet e të cilave kanë pësuar dëme të lehta jo strukturore, që të paraqiten për të bërë deklarimin dhe të marrin përsipër të gjithë riparimin dhe dëmet materiale që janë shkaktuar njerëzve. Shefi i qeverisë insistoi që këtë procedurë ta kryejnë sa më shpejt. Edhe kuadrin e ri ligjor dhe penal për abuzimet në ndërtim, ndërkohë që njësia speciale kundër korrupsionit ka filluar të përgatisë gjithë hartën e veprimeve për të identifikuar përgjegjësi në godinat problematike. Kreu i qeverisë theksoi se të pastrejët do të akomodohen në apartamente me qira. Faza tjetër e akomodimit për ata që janë sot në hotele dhe faza tjetër e akomodimit për ata që janë në zonën rurale. Kam një merak shumë të madh për ata që janë në zonën rurale, lidhur me nevojën për t'u garantuar cilësi maksimale të çadrave dhe tendave. Duhet filloj urgjentisht identifikimi i të gjitha apartamenteve për t'u marrë me qira nga shteti. Nuk do t'i çojmë nëpër kampe, nuk do t'i çojmë nëpër çadra, por do t'i çojmë në apartamente. Në apartamente ku do të qëndrojnë me qira deri kur të bëhet rindërtimi. Rama nënvizoi se të gjithë familjet që kanë humbur familjarët në këtë tërmet do të marrin një trajtim financiar prej 100.000 lekë në muaj për gjithë jetën.